Sokol Mjaca, e gjithë zona është e rrethuar nga forcat speciale. Dorëzohu sa më shpejt në policinë e shtetit, po të japim mundësi të mbrohesh edhe nga efektivët tanë. Banor të fshatit, në fshatin tuaj ndodhet një person me rrezikshmëri të lartë. Ai ka vrarë dy turistë çek. Distancohuni dhe keni kujdes nga ai. Mos e strehoni se është i rrezikshëm. Ndoshta jo të gjithve, por banorve të fshatit Prekal të Malësisë së Madhe, ju është rikthyer edhe një herë pas 8 vitesh kjo thirrje me megafon të policisë. Teksa shihnin lajmet për situatën që po ndodhte në burgun e Peqinit, mes ditën e 15 dhjetorit, ata kanë kujtuar edhe një herë kohën kur Sokol Mjacaj i fshihej policisë në fshatin e tyre pas i vrau dy turistë çek. Në ngjarjen e vitit 2014, Sokol Mjacaj po fshihej në përmale sepse i friksohej humbjes së lirisë. Por më 15 dhjetor 2023, kur lirin e kishte të humbur, madje përjetësisht, ai i friksohej humbjes së jetës. I rrethuar nga forcat speciale brenda mureve të burgut, me një armë në dorë, por pa fishek brenda, ai kishte dy rrugë, të dorëzohej ose të vritej. Por duket se jeta është e shtrenjtë, edhe kur e di që do e kalosh të gjithën brenda një qelie. Ai zgjodhi të dorëzohej, por jo të tregoj të vërtetën. Pak kush mund ta besoj se vrasja ndodhi pas një sherri banal në burg. Pak kush mund të besoj se një revolver brenda një burgu të sigurisë së lartë ishte futur për vetëmbrojtje. Të gjitha të dhënat të çojnë drejt një krimi të orkestruar jashtë burgut, ndoshta edhe të paguar e që u realizua brenda. Por si ndodhi ngjarja e datës 15 dhjetor në ambientet e burgut të Peqinit? Në orën 13:52, në ambientet e regjimit të brendshëm të IEVP Peqin, i dënuari me burgim të përjetshëm, i caktuar me vendim gjykate në sigurinë e lartë, Sokol Mjacaj, me armë zjarri pistolet, ka gjuajtur në drejtim të dënuarve Arben Leshi dhe Indrit Shaqa. Ka lënë të vdekur në vend Arben Leshin dhe ka plagosur Indrit Shaqa. Më pas, Mjacaj ka kanosur me armë zjarri në dorë punonjësit e shërbimit, si dhe është izoluar me armë në dorë në ambientet e takimeve me familjarët në këtë burg. Nga kryerja e veprimeve të para hetimore, këshyrja e vendit të ngjarjes, deklarimeve të marra, pyetjes së personit nën hetim Sokol Mjacaj dhe akteve shkresore të administruara, arma e zjarrit rezulton se është futur në IEVP Peqin dhe më pas është mbajtur në dhomë nga autori për një kohë rreth 20 ditë. Gjithashtu kjo armë dyshohet të jetë mbajtur prej tij edhe në ambientet e përbashkëta në këtë burg, ajrim apo regjim të brendshëm. Ka dyshime që pistoleta e llojit revolver me mulli është fshehur nga Mjacaj në tualet. Mendohet se duke qenë një objekt i vogël, jo më shumë se 300 gram, arma është futur në shkarkuesin e tualetit. Këto dyshime ngrihen edhe nga deklarimet e një të dënuari, konkretisht Ëngjël Ucajt, me të cilin Mjacaj ndante qelin. Kam parë që po hynte në dhomë me shpejtësi Sokol Mjacaj. Sa hyri në dhomë, direkt shkoi në tualet. Aty ka qëndruar pak dhe u largua. Në kohën që ishte në tualet, kam dëgjuar zhurmë nga brenda tualetit dhe Sokol është larguar më një herë. Grupi hetimor ka dyshime se pikërisht në këtë moment, të përshkruar nga dëshmitari, Sokol Mjacaj mund të ketë nxjerrë armën nga vendi ku e kishte fshehur në tualet e më pas ka dalë jashtë për të kryer vrasjen. Në vijim të veprimeve hetimore, ka dyshime të bazuara se nga punonjësit e shërbimit nuk janë përmbushur detyrat funksionale pasi nuk kanë kryer kontrollin fizik që konsiston tek dalja e të dënuarit nga dhoma për ajrim dhe kthimi nga ajrimi për në dhomë në ditën e ngjarjes, as ditën e ngjarjes dhe as në ditët e mëparshme. Gjithashtu gjatë transferimit nga ambientet e godinës të emërtuar si 41 bis, ku ka qenë i akomoduar, por në godinën B të sigurisë së lartë, ku është akomoduar së fundmi i dënuari Sokol Mjacaj, rezulton se nuk është kryer procedura standarde e kontrollit fizik dhe të sendeve personale, siç e parashikon skema e sigurisë. Po ashtu nga ana e autoriteteve të informacionit të burgut, nuk është njoftuar ngjarja e ndodhur në orën 13:52 të datës 15 dhjetor 2023 në sallën operative të policisë së Elbasanit apo komisariatin e policisë Peqin. Mbi këtë bazë, nga policia gjyqësore është arrestuar në flagrancë shtetasi Sokol Mjacaj, i biri i Franit dhe i Tones, datëlindje 14 shkurt 1995, lindur dhe banues në Shkodër. Njësi administrative shal, arsimi 9 vjeçar, beqar, i dënuar me burgim të përjetshëm dhe vuan dënimin në IEVP Peqin. Si i dyshuar për veprat penale,
vrasje në rrethana të tjera cilësuese, nga të cilat njëra e mbetur në tentativë. Mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armë shpërthyese dhe i municionit, dhe futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar një armë zjarri, 5 gëzhoja, si dhe 2 predha të dëmtuara. Pasi u dorëzua, Sokol Mjacaj u shoqërua për të marrë në pyetje nga prokurori. Por dëshmia e tij përveç se zbuloi se sa i pasigurt ishte një burg i sigurisë së lartë, nuk ndihmoi në zbardhjen e motiveve të ngjarjes. Pa shprehur pendes për atë që kishte ndodhur, Mjacaj tregoi një skenar që duket se e ndërtoi aty për aty. Nuk kishte pasur kohë ta mendonte mirë, pasi siç e pranoi edhe vet, vrasjen e përshpejtoi pasi mësoi se do të transferohej në regjimin 41 bis. Të paktën kjo mund të jetë e vërtetë. Por që krimi të ishte për një sherr brenda burgut, apo dhe më shumë se aq, por po aty, brenda katër mureve, pa kush mund ta besoj. Ai tha se armën e mbante në qeli prej kohësh, por jo se si e kishte marrë, e kush e kishte ndihmuar. Sokol Mjacaj është një i dënuar që nuk vizitohej shpesh në burg, madje mund të thuhet se ishte braktisur aty. Por rreth 2 muaj më parë, dy të afërm i kishin shkuar për vizitë. Ndonse kishte më shumë se 3 vjet që nuk kishte asnjë kontakt me familje. Kjo po verifikohet tashmë nga grupi hetimor si një prej hallkave të një plani të organizuar nga jashtë. Pista më e mundshme është ajo e një vrasje me pagesë. Kamber Hoxha, drejtori i burgut të Peqinit, ka përmendur në veçanti dy persona që e kanë vizituar, të vëllain dhe një vajzë që në disa raste është prezantuar si kushërira e në rastin e fundit si Mikeshe Mjacajt. Nga verifikimet që bëra pas ngjarjes për vitin 2023, Sokol Mjacaj ka bërë 5 takime dhe i fundit ka qenë në datë 25 gusht të vitit 2023. Nga verifikimi për futjen e ushqimeve, nga data 1 shtator 2023 deri sot, ka futur ushqime në datë 1 shtator 2023, 14 shtator 2023, 22 shtator 2023, 3 tetor 2023 dhe 16 nëntor të vitit 2023. Në datën 1 shtator të vitit 2023 i ka sjellë vëllai Paulin Mjacaj, kurse në rastet e tjera i ka sjellë kushërira e tij me emrin Ilda Rapo. Kjo shtetase në 4 raste është prezantuar si kushërir dhe në datën 16 nëntor të vitit 2023 është prezantuar si Mikesh. Personi që sjell ushqimet regjistrohet nëpërmjet kartës së identitetit dhe pyetet i burgosuri nëse është dakord që t'i pranojë ose jo ushqimet. Për rastin konkret, për periudhën që unë jam në detyrë, nuk ka patur rast të tillë duke u bazuar në informacionin paraprak që kam marrë. Në dijenin time, për këtë periudhë nuk ka pasur asnjë konflikt. Me vendim të prokurorit të çështjes, është urdhëruar ndalimi si të dyshuar për një krim, edhe i 12 zyrtarëve e punonjësve të burgut të Peqinit. Kamber Hoxha, 59 vjeç, banues në Tiranë me detyrë drejtor IEVP Peqin. Qani Muça, 60 vjeç, banues në Elbasan, me detyrë shefi policisë IEVP Peqin. Nikolin Gjon Palaj, 54 vjeç, banues në Tiranë, i shefi policisë IEVP Peqin. Vilson Shima, 37 vjeç, banues në Tiranë, me detyrë shef regjimi në IEVP Peqin. Arben Dulelari, 52 vjeç, banues në Tiranë, me detyrë specialisti informacionit në sallën operative të IEVP Peqin. Fatos Pire, 50 vjeç, banues në Belsh, policë shërbimi i IEVP Peqin. Ilir Balla, 46 vjeç, banues në Peqin, policë shërbimi i IEVP Peqin. Florence Mile, 43 vjeç, banues në Lushnje, policë shërbimi i IEVP Peqin. Genci Muça, 49 vjeç, banues në Lushnje, punonjës policie i IEVP Peqin. Indrit Dubali, 41 vjeç, banues në Peqin, punonjës policie i IEVP Peqin. Klement Haka, 44 vjeç, banues në Peqin, punonjës policie i IEVP Peqin. Erion Çela, 36 vjeç, banues në Belsh, punonjës policie i IEVP Peqin. Drejtori i burgut të Peqinit, i cili është më pak se një muaj në atë detyrë, gjatë deklarimeve që ka dhënë për prokurorin pas arrestimit, ka shpjeguar edhe momentin kur është njoftuar për ngjarjen dhe dinamikën e saj. Kamber Hoxha tregoi edhe negociatat që ka bërë personalisht me Sokol Mjacajn, që ai të dorëzohej dhe sipas tij, i dënuari është bindur më një herë dhe kishte vetëm një kërkesë, që aty të shkonte prokurori dhe ai do t'i tregonte të gjitha. Në datë 15 dhjetor të vitit 2023, rreth orës 13:52 minuta kam qenë në zyrë ku kam dëgjuar në Radio Marse dhënëse se
diçka po ndodhte në godinën B, në ambientet e Ajrosjes. Kam folur në radio se çfarë problemi ka dhe më raportuan se ka ngjarje dhe duhet ambulanca më njëherë. U futa në ambientet e brendshme midis dy godinave të akomodimit të të dënuarve dhe shkova tek vendi ku ishte i burgosuri Sokol Mjacaj. Objekti ndodhet aty ku bëhen takimet e familjarëve dhe ai kishte mbyllur derën nga brenda dhe po qëndronte aty. Mësova nga punonjësit e policisë se i dënuari Sokol Mjacaj ishte tek dhoma e takimeve dhe kishte armë me vete. Afrohem te dera dhe i burgosuri më tha që dua prokurorin se do ta dorëzoj armën. Në këtë moment e i thash një policit që të njoftonte oficerin e informacionit që të më sjellë telefonin brenda. Në orën 14:01 minutë telefonova drejtorin e përgjithshëm, të cilit i raportova që kemi një ngjarje, plagosje me armë të dy bashkëvuajsve të dënimit dhe pistoletën e kam me vete. Pastaj kam qëndruar prapa derës, kurse Sokoli qëndronte nga brenda derës. E vetmja kërkesë që kishte ishte të takonte prokurorin. Thoshte që nëse vjen prokurori do të dorëzoj armën dhe do t'i tregoj të gjitha. Pas shumë negociatash bashkë me drejtorin e përgjithshëm, shkuam i dham një pal pranga me të cilat u prangos vetë dhe e la armën në tokë, siç i tham ne. Hapi derën dhe shoqëruam me shërbimet e policisë. Drejtori i burgut të Peqinit ka treguar edhe detajet të regjimit të brendshëm të burgut, sektorin ku ishte izoluar Sokol Mjacaj dhe urdhrin për transferim në 41 bis. Më pas, ka treguar edhe se si ka vepruar i dënuari pak para se të realizonte krimin. I dënuari Sokol Mjacaj nga koha që unë erda i komanduar në detyrën e drejtorit në 22 nëntor të vitit 2023, e kam gjetur të akomoduar në godinën e cilësuar si godina 41 bis, i cili aty ishte i akomoduar i vetëm në dhomë. Për shkak se do të hapej 41 bis, duhej që të boshatiseshin sektorët ku ishin të akomoduar rreth 20 burgosur të cilët brenda ditës janë sistemuar në për sektor të tjerë dhe janë marrë masat për akomodimin e të burgosurit i cili me urdhër të ministrit të drejtësisë do të kalonte në regjimin e posaçëm. Për këtë arsye kemi sistemuar në katin e dytë të godinës B. Unë nuk e kam të qartë se si e ka kryer lëvizjen ky i burgosur. Nga komunikimet që unë pata me punonjësit e Ajrosjes, më tha që Sokoli i kishte kërkuar që të shkonte të merrte kafe në dhomë. Ka shkuar nga Ajrosja që gjendet në katin e parë për në katin e dytë ku ndodhej dhoma e tij, pastaj ka zbritur përsëri poshtë për të dalë për në sheshin Ajrosjes. Dhoma ku janë dy të dëmtuarit është dhoma e parë, Majtas, në katin e parë, në një distancë rreth 5 metër nga sheshet e ajrimit. Aty nga dritarja, pasi i fola në emër të dëmtuarve, i ka qelluar me armë. Pastaj ndërhyn punonjësit e policisë dhe e çuan tek ambientet e takimit. Në këtë kohë Sokoli i vendosi pistoletën në qafë punonjësit të policisë. Pas kësaj e futën në dhomat e takimit të familjarëve, derën ku u fut Sokoli e mbylli me shul hekuri nga brenda. Titullari i institucionit të vuajtjes së dënimit ka konfirmuar në prokurori se skaneri ka qenë me defekt para se ai të merrte detyrën dhe ishte rregulluar vetëm 3-4 ditë para ngjarjes. Për sa i përket revolverit me të cilën kreu vrasjen i dënuari, Kamber Hoxha thot se vet Mjacaj i ka thënë se e kishte futur para një muaj dhe e kishte mbajtur të fshehur në kutinë e qumshtit. Duhet të kontrolloj. Bëhet regjistrimi i të dhënave të personit i cili sjell ushqimet tek posto bloku në hyrje të rrethimit të jashtëm të IEVP-s. Shoqërohet personi për në vendin e kontrollit që është para hyrjes në regjimin e brendshëm. Atje bëhet kontrolli i të gjitha sendeve dhe i kalohen të burgosurit nga punonjës policie me detyrë kontrollor dhe i jepen të burgosurit. Skanohen, por skaneri ka qenë me defekt që nga data 21 tetor 2023. Skaneri është rregulluar përpara 3-4 ditësh. Monitorimi kryhet me kamera sigurie dhe me punonjës policie të cilët bëjnë vëzhgim nga sipër. Ambientet monitorohen me punonjës policie dhe me kamera. Kontrollet bëhen periodike. Unë kam komunikuar me Sokolin për rreth një orë gjysëm pasi ai u fut tek dhoma e takimit. Në komunikim ishte shumë i qetë. Më tha se armën e kishte futur para një muaji dhe e ka mbajtur të fshehur në kutinë e qumshtit. E kishte bërë këtë kur ka marrë lajmin nga mediat që u fut në 41 biz. Nuk mund ta sqaroj se si ka ndodhur pasi kontrolli është kryer, por mund të ketë pasur neglizhencë në ndonjë moment të caktuar nga punonjësit e policisë, të cilët kanë kryer kontrollin. Kontrolli kryhet kryesisht me dorë, duke i kontrolluar një për një sendet dhe me detektor dore. Me interes për hetimet,
është edhe dëshmia e të dënuarit që mbeti i plagosur aksidentalisht ditën e ngjarjes, Indrit Shasha. Ai është pyetur në cilësinë e personit që ka dieni për ngjarjen. Ka treguar se si ishte vrar Arben Leshi në dhomën e tij. Kam qenë duke qëndruar në ambjetet e dhomës duke gatuar. Më thiri polici kolonës dhe më tha që më kërkonin tek zgara e kolonës së sektorit. Kam dalë për të parë kush më kërkonte dhe aty pash se ishte shtetasi Sokol Mjacaj. Ai më tha që të njoftoja pak Ben Leshin, që të dilte në dritare tek zgara, se kishte për t'i thënë diçka. U ktheva dhe pash në korridor që ishte Arben Leshi, i thira dhe i tha që kërkonte Sokol Mjacaj në dritare. Arbeni ofrua tek dhoma ime. Në atë moment, un po shihja ushqimin që e kisha në sobë. Fillimisht, dëgjova një krism si kapsole dhe kam kthyer kokën nga dritarja. Pas se Arben Leshi po tërhiqen në thellësi të dhomës duke humbur ekuilibrin, kam parë nga dritarja Sokol Mjacajn me pistolet në dorë. Jam afruar tek dritarja për të folur me Sokolin dhe e kam sharë. Ai është larguar në drejtim të daljes për jashtë ajrimit. Dola në korridor dhe ndoqa me vrap. Kur dola në ajrim, pashë Sokoli kishte drejtuar pistoletën një polici. E ndoqa nga mbrapa, por policët e tjerë po më pengonin, sepse nuk e dinin çfarë po ndodhte. Dhe Sokoli më thoshte të mos i afrohem se do më vriste edhe mua. Sokoli më pas hyri tek dhoma e takimeve me familjarët të dhomës B. Indrit Shaqa, përveç momentit të vrasjes, ka dhënë edhe një detaj me shumë rëndësi, ku duket se janë orientuar hetimet e prokurorisë së Elbasanit. Nga dëshmia janë ngritur dyshime të arsyeshme se vrasja e të dënuarit Arben Leshi mund të jetë kryer me pagesë. Kjo pasi vetë ati i kishin shkruar letra anonime ku i ofronin 200.000 euro për vrasjen e Leshit. Gjatë gjithë kohës që kam qenë në burg, dy herë në sportelin e derës së dhomës, kam gjetur dy leta të shkruara me shkrim dore, njërën rreth 4 vjet më parë dhe tjetrën rreth 1 vit e gjysmë më parë në burgun e Peqinit. Të dy e kanë qenë me të njëjtën përmbajtje. Do të paguajmë 200.000 euro, do të sigurojmë edhe helmin, që ti ta kryesh vrasjen e atij, Arben Leshit, nëse je dakord na kthe përgjigje me letër. Në të dyja rastet, letrat ja kam dhënë Arben Leshit, për të cilin deklaroj se ka dieni e gjithë burgu që kam pasur marrëdhënie të mira në Fushkruj, ndërsa më pas i kam prishur për shkak se ai më përbuste fen. Në Peqin, kam qenë për 3 muaj në regjim të posaçëm, se mu kap telefonin në dhomë. Një person anonim i ka dërguar letër Arben Leshit tek dhoma dhe e paralajmëronte se për kokën tënde po paguajm 200.000 euro dhe për Gjeladin Krujën 200.000 euro. Prokuroria po verifikon dëshminë e Shaqas nëse është e vërtet apo jo. Nëse realisht janë futur ato letra anonime si që pretendon ai, apo është thjesht një alibi e ngritur për të fshehur bashkëpunimin. Dyshimet se edhe Shaqa mund tjeti përfshirë në vrasjen e ndodhur brënda burgut, erdhën pasi gjatë kontroleve i u gjet një celular i fshehur në qeli. Prokuroria Elbasanit ka ngritur akuz edhe ndaj Indrit Shaqas. Si pas prokuroris po verifikohet përfshirja e ti në këtë ngjarje dhe roli që ka pasur. Autoritetet kanë kontroluar sërish vendin ku u vra viktima, që përkon me dhomën e të dënuarit Indrit Shaqa. Celulari u gjet në një arg druri pas kqyrjes së intësishme të sendeve që ndodheshin në dhomë. Shaqa pranoi që telefoni ishte i tij. Por nga ana tjetër, në dëshminë e tij, ai përmend edhe një tjetër të dënuar, Gjeladin Krujën, që sipas tij po ashtu ishin paguar 200.000 euro për ta eliminuar. Gjeladin Kruja është i dënuar për vrasjen e dy vëllezërve në Shkodër. Ngjarja për të cilën ai është dënuar ka ndodhur në 3 maj të vitit 2001, kur në lagjen Naim Gjulbegu ai ka qelluar për vdekje vëllezrit Eliton dhe Enton Grezda, 28 vjeç, për shkak të një sherri banal të ndodhur mes të rinjve. Pas sherrit me njërin nga vëllezrit, Gjeladin Kruja ka shkuar në shtëpi, ka marrë automatikun dhe është rikthyer tek vëllezrit Grezda, drejt të cilëve ka qelluar me breshëri. Autori u arrestua 2 vite pas ngjarjes. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër e dënoi atë me burgim të përjetshëm. Ky i dënuar është bërë 2 herë protagonist krimesh brenda burgjeve, duke plagosur të dënuar të tjerë në vitin 2012. Fillimisht në burgun e Shënkollit, në Lezhë, Gjeladin Kruja ka plagosur me kaçavit ish-kryetarin e komunës Rrethina, Kleves Muja, që ishte dërguar atje për çështje droge. Pas kësaj ngjarje, Kruja ishte transferuar në burgun e Burrelit, por edhe atje kreu një tjetër plagosje. Ai u përfshin në një konflikt të ashpër me bashkëvuajtin e tij në qelitë e Burrelit, Zaim Çupi, i dënuar gjithashtu për vrasje, të cilin po ashtu e plagosi.
Autori i dyshuar që realizoi vrasjen brenda një qelie të burgut të Peqinit, 28-vjeçari Sokol Mjacaj nga fshati Lotaj i Dukagjinit, ndodhet i izoluar në burg prej më shumë se 8 vitesh. Ai po kryen dënimin me burgim të përjetshëm për vrasjen e dy turistëve çek, Mikhail Zvato dhe Ana Kasinova. Ngjarja e ndodhur më 4 korrik të vitit 2015 në prekal të Malësisë së Madhe. Në atë kohë, Mjacaj ishte vetëm 20 vjeç. Policia e arrestojnë pa u bërë 48 orë nga ngjarja. 5 snajperistë të forcave speciale Renea ishin pozicionuar në disa pika kyçe të fshatit për të monitoruar lëvizjet e autorit të dyshuar. Fillimisht është rrethuar shkolla e fshatit, por shumë shpejt është mësuar se Sokol Mjacaj kishte lëvizur nga aty në drejtim të shtëpive disa metra më tej. Të ndarë në disa grupe, autoblindat e forcave speciale kanë nisur të lëvizin pranë shtëpive ku dyshohej se ndodhej i dyshuari dhe konkretisht pranë një shtëpie dykatshe ku snajperistët kishin dhënë shenjë se ndodhej Mjacaj. Fillimisht ata kanë bërë thirrje në distancë me megafon, duke i thënë se ishte më mirë për të që të dorëzohej pranë forcave të policisë së shtetit. Nuk është negociuar në format standarde që operon grupi i negociatorëve të Reneas, por i është bërë qartë në distancë që të mos bënte rezistencë, pasi mund edhe të qëllohej. I rrethuar dhe pa arritur të gjejë ndonjë rrugdalje, 20-vjeçari e ka parë veten edhe më keq kur ka kuptuar se forcat speciale ishin pas derës së shtëpisë. Në këtë moment, ai ka bërtitur duke ju lutur që të mos qëllojnë. Jam i parë matosur, mos më qëlloni, ka thënë Mjacaj, dhe në këtë moment një grup special është futur brenda duke e prangosur. Gjakftot dhe pa i ndryshuar ngjyra e fytyrës, Sokol Mjacaj pas arrestimit ka pranuar krimin duke shpjeguar edhe motivin e ngjarjes. Sipas tij, qëllimi ka qenë grabitja, por duke qenë se drejtuesi i mjetit kishte bërë rezistencë duke frenuar dhe duke i kapur armën, ai e ka qelluar pas koke e menjëherë pas tij edhe vajzën e cila nisi të bërtiste. Po, uni vrava. Doja t'i grabisja, por më kundërshtuan. Nuk isha gjithkohës me ta, por deri në prekal. Hipa me forcë në makinën e tyre në Lotaj. Kur pash që po bëheshin gati për të lëvizur me makinë, ndoqja dhe ju drejtova armën. Hapa derën e pasme dhe ju thash të ecnin. Më pas i thash që të vazhdonin rrugën. U kërkova të më jepnin paratë dhe sendet me vlerë, por ato bënin sikur nuk kuptonin. E dija që ishin të huaj, por nuk e dija se nga ishin. Mendova se do të kuptonin ndonjë fjalë shqip. Kam udhëtuar me ta në makon për gati 3 orë. U kërkova të ndalnin makinën sa herë që shihja ndonjë kthesë të fshehtë, por ai djali nuk ndalonte. Më acaroi. Në fillim nuk doja t'i vrisja, doja vetëm t'i grabisja, të merrja dhe makinën dhe të ikja. Por ai djali vazhdoi me ato të vetat. Frenonte fort, donte të më përplaste. Pastaj deshi të më merrte armën. Vajza po qante gjithë rrugës, bërtiste. Nuk e di çfarë thoshte se nuk e kuptoja gjuhën, por kthehej ndonjëherë nga unë dhe e shihja që po qante. Pastaj qellova sepse më kapi armën ai shoferi. Atë qellova të parin dy herë pas koke. Pastaj qëllova edhe vajzën, edhe atë pas koke. Makina iku vet pastaj sepse shoferi vdiq dhe u rrëzua. Unë u vrava pak, por dola shpejt nga makina. Kur dola isha me nerva dhe qëllova prap drejt makinës sepse nuk doli ashtu siç doja unë. Armën e lash aty. S'kisha pse ta merrja me vete. E dija që në një moment do të më kapnin dhe nuk është se u kujdesa shumë për të fshehur gjurmët. Mendova vetëm të largohesha dhe të mos më gjente njeri aty. Kam qenë vetëm, nuk më ka ndihmuar askush. Kam ecur në këmbë. Unë nga frika se do me qëllonte me armë e qëllova, e vrava. Ndërsa Ana Kasinova e vrava pa të shetë. Unë nuk kërkoj të falur familjarëve të tyre e qëllat të kërkoj si nga ju të vizitës. Unë nuk isha njësë për të vrava. Ata, unë njësë për të mua pa të tjekë që nuk ishi me vete. Unë jam njësë të tjekë. Nuk isha as të ashpri, as të i dhe orë. I dënuari që humbi jetën brenda burgut të Peqinit është Arben Leshi, 37 vjeç nga fshati Laç, Bruçi, i Matit. Ai ishte akuzuar nga drejtësia angleze që edhe e dënoi atje për vrasjen e bashkombasit të tij, Agim Hoxha, ngjarje ndodhur më 10 prill të vitit 2012. Hoxha u vra në një apartament në qytetin Southampton, por trupi i tij u dogj dhe u gjet në një makinë Mercedes-Benz. Për të njëjtën ngjarje ishte arrestuar edhe Afrim Leshi, i cili ka pranuar para gjykatës se ka bashkëpunuar në djegjen e trupit të viktimës. Ata ishin të përfshirë në çështje droge që në adoleshencë. Arben Leshi në maj të vitit 2016 u ekstradua në Shqipëri, ku më pas u burgos në Peqin. Në vitin 2013, Arben Leshi është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e bashkombasit të tij, Agim Hoxha, nga fshati Shefën të Matit.
Një gjykatë në Winchester e gjeti fajtor Arben Leshin për vrasjen e shokut të tij, Agim Hoxha, ndërsa liroi nga akuzat të akuzuarin tjetër, Afrim Leshi. Megjithatë, Afrim Leshi në atë kohë 37 vjeç, mbeti në burg pasi me anë të dëshmive të tij ka ndryshuar me dashje rrjedhën e hetimeve. Ai u dënua me 3 vite burg. Pas kësaj ngjarje nisi saga e vrasjeve për hakmarrje dhe eliminimeve në fisin Leshi në Mat. Në vitin 2012 u ekzekutua me armë zjarri Xhavit Leshi, xhaxhai Arben Leshit. Më pas në 2017 u vra Hajreddin Leshi në fshatin e Lindjes në Burrel, i cili është vëllai i Xhavitit dhe xhaxhai tjetër i viktimës Arben Leshi. Ndërkohë, po në vitin 2017 u zhduk Artan Leshi, djali i Hajreddinit, i cili nuk është gjendur as sot e kësaj dite. Të njëjtin fat pati edhe Klevis Leshi, i cili u zhduk në vitin 2020 dhe shtrat e tij u gjendën në pronën e dajve të Agim Hoxhës, personit që u vra në Angli nga Arben Leshi. Hajreddin Leshi i ekzekutuar mbrëmjen e 14 majit të vitit 2017 në fshatin Rukaj, nga sëpaku dy persona, është vëllai i tretë që vritet nga familja Matjane që prej vitit 2000. Vëllai i parë i Leshit që është vrarë në vitin 2000 nuk ka lidhje me hakmarrjen e nisur nga Londra. Mbrëmjen e 14 majit, persona të pa identifikuar thirrën në emër pranë banesës së tij, Hajreddin Leshin. Sapo ai doli në obor, drejti u qellua me breshëri automatiku. Policia u njoftua nga djali i të vrarit. Menjëherë pas asaj ngjarje, autorët hodhën automjetin në liçenin e Shkopetit. Vrasësit, edhe sot të pa identifikuar, qelluan të paktën 15 plumba mbi Leshin, i cili po udhëtonte i vetëm nga fshati i Lindjes drejt Burrelit. I dënuari tjetër që mbeti i plagosur në burgun e Peqinit është Indris Shaqa. Ai dyshohet të jetë qelluar aksidentalisht nga një plumb në këmbë, pasi ndodhej në të njëjtin ambient me viktimën, Arben Leshi. Shaqa është shpallur fajtor e dënuar me burgim të përjetshëm për grabitjen me pasoj vdekjen e Gjinovefa dhe Elsa Vava më 2 shtator të vitit 2014 në Durrës. Pas ngjarjes, Shaqa u shpall në kërkim ndërkombëtar dhe u arrestua në tetor të vitit 2014 nga Interpoli në Barcelonë të Spanjës. Pak dit pas vrasjes së dy kunatave, Elsa dhe Gjinovefa Vava, policia e Durrësit bëri të mundur zbulimin e autorit të ngjarjes. Në një aksion të mirë organizuar, efektivët e krimeve të rënda bën të mundur arrestimin e Wilson Elmazit dhe Artur Kaçanollit, ndërsa shpallën në kërkim Indrit Shaqen, i cili kishte mundur të largohej në drejtim të paditur. Në 4 mars të vitit 2016, gjykata e Durrësit vendosi të dënojë me burgim të përjetshëm 3 personat që u shpallën fajtor për vrasjen e dy kunatave, Gjinovefa dhe Elsa Vava. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e 2 shtatorit 2014 në lagjen numër 11 të qytetit të Durrësit, kur dy të moshuarët u gjendën nga të afërmit e tyre të pajeta. Më herët, në mbrojtjen e tyre, avokatët të të pandehurve, teksa rindërtuan ngjarjen, sollën dëshmitë për katse të të akuzuarve, kërkuan veçimin e rolit të secilit prej autorëve të dyshuar në krim. Gjatë seancave, i ekstraduari nga Spanja Indris Shaqa mori përsipër autorsinë e vrasjes së dy kunatave, duke i hequr përgjegjësinë nipit të viktimave dhe bashkëpunëtorit tjetër të tij. Vrasjet i kreva unë, Wilsoni dhe Arturi nuk kanë lidhje fare. Edhe Wilsoni vetëm mori pjesë në grabitjen që kishim organizuar. Pastaj, isha unë që dhunova dhe i lash të lidhur plakat. Brenda në banes, hy vetëm unë dhe Wilsoni, ndërsa Arturi nuk u afrua. Filluam t'i dhunonim sepse nuk po na tregonin ku mbanin lekët dhe sendet me vlerë. Nipi tyre, Artur Kaçanolli, na kishte thënë se ato kishin valutë dhe monedhari, i lidhe me qëllim për të kontroluar vetë shtëpinë. Kur i gjetëm lekët dhe sendet me vlerë, si dhe 20 monedha frank nga Ari, u larguam me shpejtësi, duke i lënë të lidhura dhe me skoç në gojë. Por kjo u mori jetën. Ne nuk e dinim se do vdisnin. E kemi marrë vesh ditën tjetër, kur u dhan lajmet se kishin vdekur. Nuk menduam se skoçi që u vum në gojë që të mos bërtisnin, do t'u bllokonte frymëmarrjen. Vrasjet i marr përsipër, sepse ishte vepra ime, ndërsa Wilsoni vetëm sa mori pjesë në grabitje. Vrasja në burgun e Peqinit është një ngjarje pa precedent, një ngjarje që vënë në pikpyetje sigurinë e një burgu të sigurisë së lartë. Jo vetëm për faktin se aty u vra një i dënuar, por edhe për faktin se aty u fut një armë zjarri. Në burgje nuk kanë munguar vrasjet, plagosjet apo vetvrasjet, por është hera e parë që në një institucion të ekzekutimit të vendimeve penale ndodh një krim i tillë,
i organizuar dhe i planifikuar deri në futjen e armës brenda. Në të njëjtin burg, më shumë se 15 vjet më parë, ndodhi një vrasje e dyfisht. Në fakt, ishte një krim në familje që ndodhi në një prej dhomave të takimeve speciale brenda burgut. Por nuk bëj fjalë për një krim të sofistikuar si ky që ndodhi më 15 dhjetor. Më 29 korrik të vitit 2008, një i dënuar në burgun e Peqinit vrau ish bashkëshorten duke i lidhur rreth qafës një tel. Mynyr Muça, 33 vjeç, dhe ish gruaja e tij, Thëlëza Muça, 27 vjeç, janë gjetur nga gardianët pa shenja jetë në dhomën e takimeve. Thëlëza Muça, e cila ishte rrëmbyer një vit përpara ngjarjes me qëllim për t'u trafikuar, ka shkuar që të takonte ish burrin e saj pas më shumë se një viti. Autori i krimit po vuante dënimin prej 22 vitesh heqje lirie së bashku me tre vëllezrit e tij, pasi ishin të akuzuar për tentativën e vrasjes të shefit të krimeve të policisë së Pogradecit me anë të një granate. Vrasja duket se ka qenë e paramenduar dhe autori e kishte planifikuar që ta realizonte ditën kur do të ndodhej vetëm me ish bashkëshorten. Nga rindërtimi i skenës së krimit, rezultoi se 33 vjeçari ka shkulur kabullin e freskueses që ndodhej në tavanin e dhomës dhe me të ka mbytur ish gruan e tij. Më pas ai ka shkulur të gjithë telin e korrentit dhe është hedhur mbi të, duke mbetur i vdekur nga rryma elektrike. Krimi dyfisht është zbuluar në momentin kur gardianët kanë kërkuar që të nxirrnin çiftin nga dhoma e takimeve. Kur dera nuk është hapur, e kanë shpërthyer me forcë dhe janë përballur me skenën e krimit. Por më herët, një tjetër krimi sofistikuar u realizua brenda burgut 313 në Tiranë. Më 9 mars të vitit 2000, Ilir Bardhi, i izoluar në burgun e sigurisë së lartë, mbeti i vrarë pas goditjes në kokë nga një plumb snajperi. Ngjarja ndodhi në mes të ditës dhe u dyshua se snajperisti kishte qelluar nga dritarja e pallatit që ndodhej 200 metra larg burgut 313. Objektivi i snajperit ishte Ilir Bardhi, i izoluar në katin e tretë të burgut. Pasi ka kryer ekzekutimin, vrasës i profesionist ka zbritur shkallët dhe ka hipur në një makinë që e priste poshtë me targa italiane, por nuk ka bërë më shumë se 5 metër rrugë dhe shoferi është përplasur me trotuarin. Në këto momente të dy kanë dalë nga makina dhe kanë tentuar të largohen, por forcat speciale kanë arritur të ndalojnë njërin prej tyre. Pikërisht atë që u dyshua se qelloi, Roland Kostaren. Viktima, Ilir Bardhi, ishte izoluar në burgun 313 për vrasjen e dy të rinjve, Denis Gina dhe Median Shehu. Në vitin 2016, konkretisht më 30 korrik, një tjetër vrasje me snajper u tentua të kryhet në burgun e Vaçarit në Tiranë, por fatmirësisht u mbyll me një të plagosur. Personi që u tentua të vritet në burgun e Vaçarit ishte Gazmir Daci, në atë kohë 28 vjeç. Në momentin kur ndodhi ngjarja, rreth orës 16:30, Daci ishte në ajrim bashkë me rreth 40 të burgosur e të para burgosur të tjerë. Ai shpëtoi atentatit pasi autorët ngatërruan objektiv, duke plagosur në këmbë kosovarin Lili Dulaj, që po ashtu ndodhej në ajrim. Sipas policisë, Gazmir Daci u tentua të ekzekutoi për gjakmarrje, pasi në vitin 2015 ka vrarë vëllain e njërit prej atentatorëve dhe ka plagosur vëllain tjetër. Që prej 23 dhjetorit të vitit 2015, Daci ndodhej në paraburgim, i akuzuar për vrasje dhe vrasje të mbetur në tentativë. Ngjarja për të cilën ai akuzohej ka ndodhur pas ditën e datës 4 nëntor 2015 në Bathore të Tiranës, kur ai ka qelluar me armë zjarri në drejtim të dy vëllezërve, Valmir dhe Robert Kolaveri. Njëri nga vëllezërit, Valmiri, 28 vjeç, mbeti i vdekur në vend, ndërsa vëllai i tij u plagos rënd. Policia e Tiranës arrestoi dy të dyshuar për atentatin me snajper në burgun e Vaçarit, Ergys Kolaveri dhe kushëriri i tij, Enea Caka, ndërsa si motiv të ngjarjes, grupi hetimor përcaktoi gjakmarrjen. Policia tha në atë kohë ishte qelluar nga kodra në drejtim të burgut të Vaçarit me një pushkë 20-she të paisur me dylbi e përshtatur në formën e snajperit. Dyshimet rreth përdorimit të një arme të tillë u ngritën nga predha e gjetur në këmbën e të plagosurit, por edhe për faktin se distanca nga ku është qelluar është relativisht e largët dhe përpasoj është përdorur armë me precizion. Të izolosh në burg një kriminal nuk do të thotë domosdoshmërisht se e ke izoluar nga jeta kriminale që bën jashtë. Edhe pse në fakt qëllimi ky duhet jetë, përkundrazi, historia ka treguar se shumë kriminal që janë çuar pas hekurave janë fuqizuar edhe më shumë aty brenda. Kanë drejtuar linjat të trafikut ndërkombëtar të drogës, kanë urdhëruar pengmarrje e vrasje dhe janë kthyer në kapo të grupeve të strukturuara kriminale. Për vite me radh futja e një celulari në qeli nuk ka qenë kurrë problem. Brenda katër mureve të një dhome burgu, të dënuar për krime nga më të rëndat,
kanë mbajtur kontakte me botën jashtë me anë të celularëve, që nga më të thjeshtët e deri tek smartphone-et. Bllokuesit e valve apo dhe të internetit nuk kanë funksionuar qëllimisht në shumicën e rasteve. Kushtet të tilla që ju krijoheshin të dënuarve duke i kthyer në persona të rrezikshëm, si brenda ashtu dhe jashtë burgut, sollën domosdoshmërinë e krijimit të 41 bis. Aty do të izolohej edhe Sokolmjacaj ditën kur realizoi vrasjen në burg. Vrasje që u përshpejtua të kryej pikërisht pasi ai mori lajmin se do të izolohej në regjimin e posaçëm. Por se cila ishte shkelja që ai kishte kryer dhe arsyet se pse ai do të izolohej aty, kjo mbetet sekret. Me siguri ka pasur informacion, ndoshta edhe për krimin që do të kryente. Kjo nuk thuhet, jo vetëm sepse është sekret, por nuk është më në dobi të askujt për aq kohë sa ngjarja nuk u parandalua. Informacioni që shoqëron dosjen e një të dënuari kur merret vendimi për ta izoluar në 41 bis, është aq i klasifikuar sa me të nuk njihet jo vetëm avokati i të dënuarit, por as gjykata. I pari që e ktheu në çështje këtë problem ishte i dënuari Emiliano Shullazi, i cili përmes avokatëve të tij ju drejtua gjykatës. Ai pretendonte se ishte shkelur parimi i barazisë së armëve. Gjykata kushtetuese me vendim numër 05 datë 22/2/2022 ka vendosur konstatimin e cenimit të së drejtës për proces të rregullt ligjor gjatë gjykimit të ankimit ndaj urdhrit numër 253 datë 28/7/2020 të Ministrit të Drejtësisë për vendosjen në regjimin e posaçëm të ushtrimit të të drejtave në burgun e sigurisë së lartë për të paraburgosurin Emiliano Shullazi, si pasojë e mos respektimit të parimit të kontradiktoritetit. Shkelja ka të bëjë me cënimin e së drejtës për një proces të rregullt ligjor në drejtim të garantimit të kontradiktoritetit në gjykim, duke u fokusuar posaçërisht në faktin e mungesës së shqyrtimit të elementeve substancial të urdhrit nga gjykata e posaçme e shkallës së parë, që nuk u konstatua dhe nuk u rregullua as nga gjykata e posaçme e apelit ose kolegji penal i gjykatës së lartë, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme të kërkuesit për vlerësimin nga gjykata të urdhrit të Ministrit të Drejtësisë, me qëllim që të paktën ato të njiheshin me përmbajtjen e këtyre akteve. Një dosje kaq sekrete me të cilën nuk njihet as gjykata, rrezikon të ketë mungesë transparencë në çdo rast dhe askush nuk mund ta dijë vërtet se çfarë ndodh në burgje. Por në rastin e një vrasje, ashtu si në burgun e Peqinit, a do të deklasifikohet ai dokument që e dërgonte Sokolmjacaj në 41 bis? A ishin në DNI autoritetet përkatëse për një krim të tillë, apo qoftë edhe për futjen e një arme? Raportet flasin që Mjacaj shoqërohej në qeli me personazhe të konsideruar tepër të rrezikshëm dhe që kanë historik në thyerjen e mureve të burgut dhe përfshirje nga aty në krime të rënda. Megjithëse Mjacaj nuk po izolohej në regjimin e posaçëm vetëm për një celular.